Ua, këto dasmat na grin nga lekët. Ua, pse do martohesh, urime? Hera e katërt për këtë vit. Si mo, je martuar katër herë për një vit? Qa, se nuk dëgjoj mirë. Je martuar katër herë. U, qyqa jo moj, hera katërt që shkoj në dasëm për këtë vit. Violetës i kam hedhur 50.000 lek. Sarës i hodha 50.000 lek, Kleas i hodha 30 se aq na hodhi Klea. Kësaj tjetrës tani prap do t'i hedh lek, po mirë se këto festa janë gjëra që kthehen mbrapsht. Moj mirë se s'e kam problemin e këtyre, po fustani, këpucët, flokët, make-upi, duan lek këto. Po pse nuk i rregullon vet flokët dhe make-upin? Po ça do t'i bëj flokëve unë, ku di unë të kap modele? Mund të thjesht t'i drejtosh se nuk je ti nusja. E, po make-upin? Për make-up ja, do të t'jap unë të gjitha këto produktet dhe mund ta bësh vetë make-upin. Ke primer, fondatin, kontur, korrektor, blush, setting powder, fiksues make-upi, paleta për syt, rimel, penel, qerpik, të gjitha produktet që të duhen për të bërë një make-up. Po, ça make-upi të bëj unë me këto? Nëse do një make-up super të bukur, lërja njerëzve në dorë të komentojnë një make-up dhe nesër në pjesën e dytë të ndihmoj unë që ta bësh make-upin. Dua make-up të bukur, ë? Komentoni me foto një make-up që ju mendoni se është i përshtatshëm për dasëm dhe do ta ndihmojmë të gjithë shoqen tonë nesër me një video.